Një logari bankare me vler 400.000 dolarë është sekwestruar me urdër të prokurorisë të tiranës, në emër të biznesmenit i njohur, Aleksandr Gavoci. Shuma është ngrirë në momentin që Gavoci po përpiche i të bënte një transakcion për t'inzjerë parat i vendit. Si pas e tuezve të policisë, mësojt se Gavoci po të ndonëte të kryente një transakcion bankar në drejtim të vëlajtë të ti, Lirë Gavoci, i cili ndodhet në Australi, Vendimi i sekuestros për shumën e konsiderueshme është marr pasi biznesmeni nuk i kishte paratë deklaruara. Aleksandr Gavoçi është administratori i kompanis Shkodra Beton, ndërsa së fundmi emri i tij u përmend në konfliktin për pronat në afërsitë të shkollës Petronini. Përmbaruesit pretenduan se pronat janë në pronësitë të Gavoçit, ndërsa sipas banorëve ata kishin 70 vjet që banonin në atë zonë. Mes dy palëve u arrit një marrëveshje për kompensim të banesës. Personi që priste aparat është Ilir lirë gavoqi. Vla i biznesmenit i akuzuar se ka kryer një krim 15 vjetë më parë në Tiran. Në njëjarje në vitit 2005, gavoqi dyshojt se egzekutoi 4 vetë në një tavern në pronësit të ti. Në vitin 2007, Ilir lirë gavoqi u dënua me 5 vjetë burg për këtë njëjarje por a i nuk u arestu as nga policia, ndërsa në vitin 2012, Prokuroria e Tiranës kërkoj shuarje në vendimit të dënimit për shkak se a i nuk u arestu për 5 vjetë, ndërsa më pas, kërkesa për shuarje në dënimit u pranua nga Gjukata dhe Ilir Gavoci ju rikëtue jetës si qytetari Lirë. Ndërkote e intën, agentët e operacionit Forca e Ligjit u kanë dërguar formularin 4 personave, 3 prajtyre në Tiranë dhe një në shkodër. Ata janë Olsi Ibraliu, Kreshnika Laraj, Erion Kola dhe Ili Rustemi, apo i njohur me mbjemrin Bajri. Tre personat në Tiran që u është dërguar formulari janë të dënuar për vjedhje, ndërko Bajri është një person në hetim për të cilin gjukata e krimeve të rënda ka dhe një dënim me burg për disa vepra penale.